Ndonjëherë kur dikush fillon me u marr me thirrjen, me davetin, qoftë një hoxh, qoftë një grup i njerëzve, ata kanë mungesë të mjeteve apo mekanizmave, ose sot sikur i thojnë mjetet e informimit. Se sot alhamdulillah jetojmë në kohën ku teknologjia neve na mundson që ne nëpërmjet mjeteve të informimit të arrijmë tek njerëzit. Po ndonjëherë a dini se qafirat e bojnë këtë punë, ja u bojnë këtë hizmet muslimanëve, po e muslimanët se kanë atë mundësi, po qafirat ja u bojnë këtë hizmet. Qysh? Ata marrë qysh? A i keni pa do portale në për internet, a i keni pa do gazeta, të flishta e të pista, që natën dhe ditën mendojnë vetëm si me ataku islamin. Besomni që ata në këtë punën të në të pist e të flisht, ata dhe ndjeri pojnë muslimonit. E kanë kap një hoqë dhe qka mos flasin për ta. Nështë ata indirekt kontribuojnë me bua të hoqës të një orë. Për shembull, a dini ju që dikush nuk e një hoqë në ndërum Shefqet Krasniqi në Kosovë? Krejt e njojnë. Krejt e njojnë. Fëmaje, dvëgjele, qifalene, qisfalene, me mjekra, pa mjekra, graje, plaka, treja, doktore, profesore, krejt e njojnë. Po ku e njoftë në burë? Po ku mos me njoftë, po për shtë ditë, shaje, qite, thak, këtu e boni, ka të krejt e njojnë. Mirë, një pjesë e vogël kanë avërzjane, shajne, mos me ndoni që i krejt, kanë ashtë, ja, dikush të ka dalë morët në altan një gojnë ishto. Se këtë njerëzit nuk jonë budal, mi jep mend me qirat. Ata që jepin mend me qirat, jenë pakici shala, i shala se janë shumic. Edhe dikush nale të ka dalë për të një gojnë njerë që apo të filoni. Edhe, e mora hoqën e ndërum, po kësi o gjallar kam jaft. Pra ndaj ndo një herë, edhe qafirat, i kanë bo propagand pa dhjene, tyre pejgamberit alisem. Se Allah kështu e ndimon feno, o djem. Kështu Allah e ndimon fen. Den një lajmë, para 2 ditë dul lajmi në Britani, policia britaneze ka bo garderob speciale për policët muslimane me shami. Këtë pej Britanis e ndihmon, edhe këtyne komunistave toni të regon se qëra, dhe një me shkuju në Britani edhe në Evropë, ata bojnë garderob speciale për femërën muslimane që është policë e shtetit Britanis me shami. Unë në Gatwick, edhe në Heathrow, në Sarës Bres në Londër, çdo herë kom pa policë e femra muslimane me shami në aeroportin në Londër. O është qështu është, po në Prishtinë në Adem Jashar nuk eshe. Po e kam një lajmë të mirë për aeroportin Adem Jasharin në Prishtinë. Prej gjumos që kaloj, për herë të parë ka fillu më u falë gjumoja brenda në xhamin e aeroportit në Adem Jashar. Alhamdulillah, shumë bukur. Kjo është një për alameteve të para me i thonë politikanëve tonë, ata që janë komunista edhe ateista, që kjo është një prej shenjave të para që ne u divorcum me ateizmin edhe me komunizmin, po tash na metet ato xhamia me i bënë për spitale. Çdo spital duhet me pas xhami. Shkon në Shkupti, midis spitalit Shkupit e kishën ortodokse. Alhamdulillah, ministri i shëndetësisë në Shkup e ka bo edhe xhamin. Se u konë musliman shqiptar, e ka bo edhe xhamin. E na 98% musliman jemi, nuk guxon me përmenti në për spitale me bo xhami, se me njere ato portalet e pista jo ndo pedini se s'pudu me o përmend emnin mos me flit xhamin këtu dhe juve më Allah ju nderoft thojnë hoxhallar të vis ekstreme po lypin, a dini qa po lypin këta qa po lypin një dhëmë mu dhalë në spital po marë faqezi po dhe ato kem me bo bi idhnillahi ta'ala po kjo e drejta jonë është mëne. Po a guxon këtë drejt dikush neve mëne. Po Kosova e kujna është mëne. Po vatani i kujna është mëne. Po kjo e jona mëne. Po buxheti dhe arka shtetit kush për mbush mëne ato. Po ju për mbush një mëne. Për gjithë shka këti e ki 16%, 17% sa është të vëshëja. Për gjithë shka. E mbush telefonin 5 euro. Edhe një euro me mbush i ka është aty ajo. është të vëshëja. Qka të blen e ki të vëshën? Që ajo është me pishatën e mbushet buxheti. Ti para po jep. Edhe mos me lyp të drejtat e tua. Ku ke pati kështu? Thot Ebu Dharri radiallahu anhu, kër e kam pranu fejnë islami, më konë muslimoni 4, vetëm 3 musliman para meje më konë musliman.
Atejtu an-nabiyya fa qultu assalamu alayka ya Rasulullah. Thot jam ardhur jam taku me pejgamberin, i kam thonë assalamu alaykum edhe para ti e kam thonë shahadetin. Faraitu al-istibshara fi wajhihi, thot kur e kam thonë shahadetin para pejgamberit, ja kam pa ju ka busqesh fytyra për gëzimit që e ka pranu fen islame. Ebu Dharri, i cili ka jetu në shtetin e sotshëm të Sirisë, në fisin Ghifar. Do të thonë ky nuk ka jetu në Mekë, po e ka pranu islamin. Është interesant të ndëruar vëllezër me përmend një dy transmetime, janë gjata po në po i shkurtoj, si ka pranu fen islame Ebu Dharri radiallahu anhu. Transmeton Abdullah ibn Abbasi, thot, a dëshironi t'ju tregoj si ka pranu fen islame Ebu Dharri? I kanë thonë Abdullah ibn Abbasi, po gjithsesi, thot Ebu Dharri. Abdullah ibn Abbasi e kanë dëgju live drejt për drejt Ebu Dharrin t'ju tregu si ka pranu fen islame. Thot, unë jam një njeri që vi prej fisit Gifar. Thot, na erdhi lajmi se një njeri ka dalë në Mekë dhe po pretendon se është pejgamberi i Zotit. I thash vllaut tim, vllau Ebu Dharrit e ka pas emrin Unais. I thash vllaut tim, shko deri në Mekë, tako me çet njeri që po pretendon se është pejgamber, edhe kështu muhabetin. Fantalaqa falaqiyahu, shkoi Unaisi në Mekë, u taku me pejgamberin alayhis salam, dhe kur është kthy, u taku me vllaun e vet, e ka qu, shqoni, prej një shteti një shtet, për me lyp të vërtetën. Kur kthehet Unaisi, i thot, a e taku me atë njerin që po pretendon se pejgamber? Po. Atë çka tha? Wallahi laqad ra'aytu rajulan ya'muru bil khairi wa yanha 'anil sharri. Thot Unaisi, thot vallahi jam taku me një njeri i cili krejt porosit e ti ishin për hajr, edhe krejt porosit e ti ishin me u largu të keqës edhe sherit. Fa kultu lehu, i ka thonë Ebu Dharri vllavt të vllazën pejnone pej babe, thot s'm ki knaq. Nuk janë këto informacione të mjaftueshme për më mbush mendën mu se kjo pejgamberi i Zotit. Fa akhadtu jiraban wa 'asan thumma aqbaltu ila Makkah. A kom marr një strajc pej likurës me ujë, për me pas me pi ujë, se disa ditë zgatulltimi dhe në Mekë, thot edhe kom marr shtagën, edhe më nis me shku në Mekë. Kur kom brin Mekë, thot, as nuk e kom njoft qëtë njerin. Kush e kë njeri? Pejgamberi e zan. Thot edhe e kisha siklet me i vet njerëzit. Kush e që njeri që po thot që jam i dërgum i Zotit? E kisha siklet se ky jabanxhi tut i huj. O ashrabu min ma'i zamzama o akunu fil masjid. Thot ton kohën kom najt në Qabe ty pi ujë Zamzemit. Dy transmetime kanë ardhur. Një transmetim thot 15 ditë ka zgat derisa u taku me pejgamberin. Një transmetim një muj. Kur ka vetë Abu Bekri do të vini më vonë, çka ke hongër ti? Thot veç ujë Zamzemit kom pi një muj ditë. Leja këtë transmetimin e parë 15 ditë. Edhe thot as nuk kam as një lloj urie. S'kam uri. Është interesant se Zamzemi ka kësi veti kualitative që njeriu e mban të ngjitë. Qala famarra bi Aliyun. Kur kanë kalu disa ditë, ka kalu pranë meje Alija radiallahu. Ky s'pedin Abu Dharri në atë botë se ka ditë kush është Alija. Po tash kjo po ka thënë mos e bë musliman. Tham ka thonë, jabanxhia po, njeri garip, thot po. Thot apo vjen mosafir sonte të unë. Thot më ka marrë në konak. As më ka vetë për çka je ardh, as më ka vetë për ka je, i ka bo hizmet, i ka bo ikram, o ardh dita re, kjo apet të shku në Qabe. S'podin, o ardh me zbulu atë njeriu i cili pretendon se pejgamberi i Zotit. Thot ditën e dytë më ka pa Alija radiallahu anhu. Vëllon, ama nala lirrajuli ya'rifu manzilahu ba'd. Thot a thu ky burri, ti thot që ka pas dinat më herët në Kur'an. A thu ky burri halas po din ku e ka konakin? Ky po shokat. Thot hajde me mua dhe sonte. Natën e dytë i thot çka të ka pru puna o burr në këtë vend i huj. Thot
Unë ta kisha tregu sekretin, mirë po nëse ma jap besën që ky muhabet mes neve. Thot okej. Thot unë jam të e lyp një njeri i cili po pretendon sa pejgamberi Zotit. E kum qu vllaun ma heret mu taku me ta, o taku, po s'ma ka mush menden, po du vet me pa. Alia radiallahu ka fillu me qesh, që ora në adresën më të miren. Thot, unë të qajta i njeri. Thot, mirë, po për më shkujta i njeri është rrezik. Thot, kena me dalë për shpis, ki me arë mas meje. Edhe ki me ecë katë ecjune. Kur më rim të një shpi, kur më shem mu që unë jam ndalë para asaj shpije, thot, unë kam ullë, koshe po i lidhi lidhësat, apo i zgjidhi lidhësat, apo i këshyri këpucat të mbathurat. Këshyri për rreth, mos është dikush. Nëse hi une, në të shpi të hinë mas meje. Nëse une nuk hi, vazhdoj rrugës të gjindush këtë dush. A është që çfarë? Strategji. Pse? Se këtë e në konë ditët e para të fesë. Ashtu, kur ka vepru, e ka pa që s'ka rrezik, kanë hi, kur janë hi, jo taku me pejgamberin a.s. Si o taku, o dekhaltu ma'hu ala nabi, si o taku hi të pejgamberi, i ka thonë pejgamberit, a'rid aleje l'islam, më ka zë që ka feja islam, me njëre, që qeni sa të sinqert. Fa aradahu fa aslamtu makani. Thot momentin kur ma ka shpalos ofertën, më ka tregu që ka është islami, thot aty e këm pranu fejnë islami, për njëre, me njëre. رضي الله فقال لي يا أبا ذر اكتم هذا الأمر وارجع إلى بلدك فإذا بلغك ظهورنا فأقبل. يقولون أو أبا ذر مش هفي إسلام mos I tërgo dikuj që I bo musliman, këtheu vendin ton, kur e sheti që najna bo shumë, edhe a dini që I ka thonë ky burr, walladhi ba'athaka bil haqqi, pasha Allahun që t'ka dërgu me të vërtetën, ko me dal që tash në para qabës, so mjep Allahu ky vet ko me thonë jo mbo musliman, ma bërë se kanë me të re, o dal, o shku para qabës me krejt zonin e ti, ka thonë, unë jo mbo musliman, e kanë kop, e kanë re deri në Livanosje. Abbas I migja I pejgamberit ka ardhë edhe ju ka thonë I dhujtarëve të Mekës, e dini kanë përrehni, ky është një burr prej fisit Gifar, ju tregtin e bënin në Sham, s'keni qare po kalu ka katuni I tyne, kuku për ju për e mytni, e kanë pështu, e kanë marrë, ja kanë fri gjakin, e I kanë jep me pije, me hungër, të nesër me ti ka thonë pejgamberi, këthau brën vendin tënd, o thot du me dalë edhe njëherë. Edhe njëherë du me dalë më ju thonë që jam musliman. Subhanallah, emocioni dhe ndjenja islamit është shumë e fuqishme. Pejgamberi ka thonë këti ti mshefe islamin, sa halojna pakit, kur të buhemi shumë, edhe të ndin ti që nëna bo shumë, që atëra hajde, shko tash ti ka dale. E mujsh, edhe njëherë o dale kanë re, e ky kur kalzoj ke theke, shokëve të vetë, dhe ke është lezet me urej për fejnë islame. Mirë, tash kjo nuk do me thonë që na dikush për neve me shku me e bo në I budalaki dhe me thonë hajt trena njerë për fejnë islame. Nuk bon kështu bukfalisht. Po nëse I vjen muslimonit puna edhe deri aty për të vërtetën, vallahi edhe me urej për dinin e Allahut kur gjës është. Pse? Se pejgambert e Zotit I kanë prej me sharë për gjysë për fejnë e Zotit. Kur është këthy Ebu Dherri në fshatin e tina në serin e satë shëmet në Gifar, sështë o afru të shpia, s'pohin në shpi. E ka thirë vlau në vetë Unejsin, I ka thonë, a danë më bo musliman, dhe të parateje më bo musliman, kër më shku me pejgamberi më taku. I thotë nonës, oj non, unë ty s'du me të folë, nuk du me të përshëndet, po bo musliman. Thotë hade hinë se unë edhe lavit jemi bo musliman. Gjysa e fisit ti në bo musliman, hala parë momenti me shku në Medine. Në thot njeri I bekum, njeri I bereqetshëm, Ebu Dher el-Ghifari, au el-Ghaffari, radiallahu anhu. Këtë më thonë ka qenë njeri prej atyne që e ka përmend autori që e ka pranu fejnë islame, I cili nuk ka jetu në Mekë, ka qenë lartë prej Mekës, jashtë e Mekës,
po i ka shku thirrja, sikur thash më herët, apo shet qafirat që i kanë bo shërbim islamit. Pejgamberi nuk ka mujt me shku në Gifar, në këtë vendbanim që është në Sirinë e sotshme, po pejgamberi e ka prezentu misionin e tij në Mekë, po kundërshtarët e tij ja kanë qenë namin pejgamberit edhe atje, sikur se sot mediat po bojnë. Nuk ka atak dhe sulm që i bëhet më shumë se sa Islami gjithandej botës, po shumë për këtyre qafirave kripto media i bojnë hajër Islamit. I bojnë hajër Islamit. Kur edhe një informatë dhe përfundoj. Një fakt, kjo informatë dhe fakt. Mbas sulmeve të 11 shtatorit 2001, unë personalisht kam qenë në Medinë në Arabi Saudite dhe tërkohën kemi qenë duke përcjell. Shumë ka qenë viti i parë mas sulmeve të 11 shtatorit, ka qenë moment shumë i vështirë për musliman gjithandej botës. Se ka pas një propagandë shumë të ashpër, shumë të vrashtë. E dini që vetëm brenda atij vitit mbi 20.000 amerikanë janë konvertuar në fenë islame. Me krejt atë propagandë kundër fesë islame, se ngjarjet e 11 shtatorit e kanë ndryshuar komplet botën, ju e dini sa kanë qenë. 20.000 amerikanë janë konvertu brenda një vitit. Krejt mediat të folë kundër muslimanëve, po këtë nuk janë budallë mëre. Tregon një hoxhi i nderuar prej Sudanit, Sheikh Jafar Idris, i cili jeton dhe vepron si hoxh në New York. Thot në ditët e para mas ngjarjeve të shtatorit, mas shumë të punë që kanë fitu pare, janë konë 2 lloje të biznesit. Barnatorët, të shit hapat qetësimit, se janë të meru, edhe librarit. Çdo libër i cili ka qenë në për libraria në gjuhën angleze që flet vetëm për islamin, s'është më rëndësishëm libër, ka pas interesim të jashtëzakonshëm me ble libra që flasin vetëm për islamin. Prandaj 20.000 amerikanë janë konvertuar në fenë islame, se kur e ka pa amerikani ka qenë i shkollum ose ka qenë paraprakisht jo i indoktrinum me indoktrina kundër islamit, e ka pa ndonjë libër të islamit, ka thonë, po s'ka islami që është puna kallëzojnë gazetat e mediat, po islami ka ndryshe. Prandaj mushrikët e Mekës ja kanë qu mesazhin e Abu Dharrit atje në Ghifar, ai ka ndi për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ne hidhrohemi kur mediat edhe portalet po e sulmojnë fenë ton, vendin ton, po mendoni, besoni që ndonjëherë ata edhe i shërbejnë islamin. Allah na bëf shërtor të islamit.